Pas ditë në sot me këshili bashkiakturës, zhvilloj një mbledhje jashtërave në salën e mbledhjeve në bashki. Në rendin e ditës ishte përcaktuar vetëm një projekt vendim. Mbledhja u drejtua nga kryetari këtij këshilli, Ani Durmyshi. Vendimi i miratuar i cili mori dakordsinë e këshilltarëve pjesëmarrës ishte për pjesëmarrjen e bashkisë Durrës në subjekte me kompetenca të përbashkëta me qëllim kryerjen e shërbimeve të furnizimit me ujë të pishëm, grumbullimit, largimit dhe trajtimit të ujërave të ndotur.